Ne kthehemi te pjesa e parë e emisionit, cili fokusohet tek sekuestrimi pronave të Klement Balilajt, i kërkuar që prej thuajse një viti e ca, apo jo, mos gaboj Hoxha, që prej vitit 2000 nga 17 maj vitit 2016. Pra që prej një viti e gjysmë pronat e tij janë sekuestruar ditën e premte mbas një aksioni. Përveç ftuarve në studio, unë kam edhe zotin Lutfi Mingjozi, po mua këtu më kam vënë Lorenz Vangjeli. Lutfi Mingjozi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, jeni drejtori për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar në Policinë e Shtetit. Ne kemi përgatitur një kronik për momentin e parë, pra si ka ndodhur aksioni për sekuestrimin e prona, me njerë do t'ju pyes se çfarë ka ndodhur realisht. Materiali numër 7, lutem. Policia e Shtetit ka kryer sekuestrimin e pronave të Klement Balilit në Sarandë. Policia thot se regjistrimi penal për Balilin ka nisur zyrtarisht në 3 prill të 2016 për trafik droge, kur u bën publike hetimet nga pala greke. Sipas policisë, këto pasuri të sekuestruara do të administrohen dhe përdoren nga Agjencia e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara dhe të Konfiskuara, pranë Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë. Grupi Balili është një nga grupet kryesore të skeduara nga Policia e Shtetit, në kuadër të operacionit Forca e Ligjit, që ka për objekte dhe goditjen e pasurive apo aseteve me burim kriminal. Klement Balili aktualisht ndodhet në kërkim nga autoritetet e drejtësisë shqiptare, ndërsa ndaj tij është lëshuar një urdhër arresti nga organet e drejtësisë në Greqi. Ndërkohë që cila është lista e më nxirri pak listën e objekteve të sekuestruar, të paktën përgatitur nga gazetarët tanë, materiali numër 7. Janë disa pruna të Klement Balilit në Sarandë, të cilat janë vendosur në sekuestro me urdhër të prokurorisë së krimeve të rënda. Përveç hotelit të famshëm në Sarandë Santa 40, Policia e Shtetit njoftoi se ka sekuestruar edhe 36 apartamente dhe njësi shërbimi, me një sipërfaqe rreth 2178 m2, si dhe 28.690 m2 truall. Sipas prokurorisë, dyshohet se këto janë produkti i aktiviteteve kriminale dhe kryesisht trafikut të drogës, ku Balili ka qenë i përfshirë. Pasuritë e sekuestruara deri në një vendim përfundimtar të gjykatës nuk mund të shiten apo tjetërsohen. Zoti Mingjozi, çfarë ka ndodhur konkretisht dhe si është bërë sekuestrimi i pronave? Siç u përmend në emision, hetimi ndaj Klement Balilit ka filluar që në prill të vitit 2016, dhe që me hetimin kriminal për trafik narkotikësh, për grup strukturuar kriminal, për pjesëmarrje në grup strukturuar dhe kryer veprat nga grupi strukturuar kriminal, për pastrim parash, paralelisht ka filluar verifikimi i pasurive të gjithë. Çdo më thënë verifikimi i pasurive? Ishte i vështirë, po? Verifikimi pasuror është një proces i cili mbështetet në ligjin për luftën kundër krimit të organizuar, trafikjeve dhe korrupsionit nëpërmjet masave kundër pasurisë. Balilaj i kishte pronat në emrin e tij personal? Balili i kishte pronat bashkarisht me vllajën në emër të tij dhe bashkarisht me vllajën, me trungun familjar të tij. I gjithë trungu familjar, vllai, motra, vet Balili janë subjekte të verifikimeve pasurore dhe të ligjit. Si kryet verifikimi? Verifikimi nis që me marrjen e indicjes, jo me rastin konkret të Balilit, po si çdo rast tjetër, kur bëhet fjalë për pjesëmarrje në grup strukturuar kriminal, për pjesëmarrje në veprimtari të trafikut të narkotikëve, të trafikut të qenieve humane, apo të korrupsionit në nivele të larta, pra janë veprat parashikuara në fushën e veprimit të ligjit për masat, për ligjit kundër krimit të organizuar, trafikit të pariqme dhe korrupsionit nëpërmjet masave kundër pasurisë, nis verifikimi dhe hetimi pasuror. Hetimi pasuror është i pavarur nga ecuria e procedimit penal. Hetimi pasuror ka qëllim të identifikojë të gjitha pasuritë që lidhen me veprimtarinë kriminale, që janë si rezultat të veprimtarisë kriminale, që nuk justifikohen me burime të ligjshme dhe që Por se ka kërkuar verifikimi më shumë se një vit e gjysmë? Verifikimi ka filluar që në atë moment, sekuestrimi është një proces i gjatë. Nësa verifikimi ka filluar që në moment e para, është ka shumë kohë, janë procedurat, sepse duhet që vetë hetimi, oficerët e policisë gjyqësore që kanë kryer hetimin, duhet të bindin prokurorin, që prokurori nga e tij duhet të bindet vetë, pastaj të bind gjykatën, dhe këto duhet bërë me fakte, me prova, me dokumenta. Po mirë, nëse pronat janë në emër të personave të tij të afërt,
me çfarë të drejtë ju i sekuestroni? Sepse ata mund të kenë aktivitetin e tyre që mund të përfitojnë këto prona. Pronat janë objekt i jetimit pasuror, është vllai, është motra, është babai, janë fëmijët, janë objekt i jetimit pasuror. Dhe pasuria e këtyre personave unë të nështrohet sekuestrimi. Çfarë vlere kishte pasuria në total? Vlera e pasurisë është në proces verifikimi, ajo kërkon ekspertizë për të përcaktuar, pasi është bërë një konstruksion i plot i gjithë ambienteve dhe mund të shkojë miliona euro. Ajo ka nevojë për ekspertizë, e cila do të bëhet një pasuri për miliona euro, por ju nuk e dini shifrën. Pra kërkon një ekspertizë. Shifra kërkon ekspertizë. 36 apartamente, thoshte? 36 apartamente në të ndërtuarat rishtas në këtë kompleks. Janë apartamente të reja që i përkasin... Si të ndërtuar rishtas në të kompleks? Të lutem, ma nxirni dot, e keni pamjen e kompleksit? Më nxirni vetëm pamjen e kompleksit me sa pash? Po, ky është kompleksi, po, ky është hoteli. Ky është hoteli që është kampi punëtorëve dhe që është rikonstruktuar. Pjesa e përpara dhe është rikonstruktuar komplet pishina. Dhe është shtuar pjesa mbrapa. Është komplet shtuar dhe pjesa, nërsa ndërtesa është më, nuk e keni në këtë pamje, ndërtesa është në jug të kompleksit, është një pallat i ndërtuar me hyrje dhe apartamente. Po apartamentet ishin blerë nga njerëzit apo vazhdojnë të jenë? Apartamentet, një pjesë e tyre, 13 apartamente nuk janë komplet në pronësi të Balilit. 13 apartamente? Nërsa një pjesë tjetër janë proces. Çfarë për masësh? Apartamente 100 Apartamente janë të detajuar me sipërfaqe, por që kapin shifrat nëse mund të përmendin dhe shifrat. Tu e ke pamjen, Ja, kjo e pamjen. Aja ndërtesa. Bëhet fjalë për këtë ndërtesë. Ato ndërtesën, po. 36 apartamente në këtë ndërtesë? Janë 35 apartamente banimi me sipërfaqe 2178 metër katror. 2178 metër katror ndërtimi. Po. Ndërsa gjithsej sipërfaqja është 28.691 metër katror truall. 28.000 truall. 691 metër katror truall. Pra është sekuestruar i gjithë kompleksi dhe 35 apartamente. Ka një sipërfaqe 1923 metër katror është kompleksi, 2178 metër katror janë apartamentet dhe 28.691 metër katror janë truall në gjithë sipërfaqen e kompleksit. Po mirë, a mund të ishin këto pronat vendosura nga një aktivitet i ligjshëm tregtar i tij? Ky është një proces hetimi dhe derisa gjykata ka vendosur sekuestrimin, pra ajo ka bazën e arsyeshme se këto pasuri nuk justifikohen me burime të ligjshme. Tani është barra e provës së Balilit, ai mund të vërtetojë para gjykatës që këto janë burime të ligjshme dhe që është e pamundur të justifikojë gjithë këto pasuri me aktivitetet e ligjshme dhe legale që ai ka gjatë procesit. Megjithatë, kjo është një proces hetimi që ne nuk duhet të japim detaj. Nga prilli kur u shpall në kërkim Balili edhe deri tani, ai kishte mundësi të tjetërsonte këto prona? Se është gati një vit e gjysmë. Megjithatë, ai mundësit tani ne nuk mundësit e fshehjes dhe ai ka bërë dhe shitje fshehja derisa ato shumica e pasurisë janë në emër të vllajt, në fjalë aty fshehje ka që në procesin e regjistrimit dhe të... Nga kjo periudhë, do më thëmë, nuk ngjan se është kjo procedurë që bëni tani... Nuk është bërë tani procedura. Procedura ka filluar dhe veprimet janë kryer, unë nuk mund të jap detajet hetimit, por procedurat e verifikimit pasurore, prokurori i çështjes ka deleguar kryerjen e veprimeve në hipoteka, në zyrat të regjistrimit pasurive, në noter, janë një sëri procesesh që janë kryer. Pra që kanë zjatur, në momentin që janë sekuestruar, këto kalojnë pronësi shtetërore? Në momentin që janë sekuestruar, këto oficerit e policisë kryesore ja kanë dorëzuar 2 administratorëve të agjencisë menaxhimit pasurive të sekuestruara dhe të konfiskuara. Janë me vendim formës prerë gjykatës? Vendimi është i formës prerë dhe ato nuk është se kanë drejt të apelojnë. Por është titull ekzekutimi dhe ka fuqi 6 muaj. Brenda 6 muaj gjykata duhet të dali me masë për këto, ose të zgjasë afatin edhe deri në 6 muaj tjerë, deri në 2 vjet nga data e sekuestrimit. Pra, ky është një proces hetimi që vazhdon. Nëse rezulton që ato janë realisht para të sjella nga aktivitetet kriminale dhe të paligjshme, i kalojnë plotësisht shtetit? Ato pastaj është një proces verifikimi që do të ndahet sa nga këto janë të pajustifikueshme me burime të ligjshme. A prap ka një proces tjetër verifikimi? Ka një proces që, jo verifikimi, po ka sepse do të ndahet diferenca e pasurisë që dyshohet se rrjedh nga ndarja kriminale, dhe ajo që është
që ka qenë ekzistuese, pra do të bëhet një diferencë dhe sekuestrohet. Pastaj gjykata mund vendosi sekuestrimin ose konfiskimin dhe të një vlere të barabartë me atë që nuk justifikohet. Cila është diferenca midis sekuestrimit dhe konfiskimit? Ajo do të dalë konfiskimi, sekuestrimi është një masë paraprake që merret i vendos në sekuestro, pra i vendos në gjendje permanente që nuk mund të qëllim që të mos shihet, mos tjetërsohet. Por në ana tjetër, megjithëse është e sekuestruar, është Agjencia e Menaxhimit të Aseteve që ajo e menaxhon e administron dhe i rrit vlerën kësaj pasurie. Që t'ju pyes ndryshe, gjatë këtij viti, kush do ta menaxhojë gjatë këtyre 6 muajve, kush do ta menaxhojë këtë hotel? Që nga data 24, që është bërë dorëzimi nga policia gjyqësore i të gjithë resortit, është bërë administratorëve, ajo po administrohet nga administratorët e Agjencisë së Menaxhimit të pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara në Ministrinë e Financave. 2 administratorë dhe 3 ndihmës të tij janë duke administruar pasurinë. Ato sot kam komunikuar me drejtorin e Agjencisë Menaxhimit të Pasurive dhe ato po kryen veprimet e regjistrimit të pasurisë në emër të agjencisë në hipotekë. Pra do ta administrojë Agjencia Shtetërore për momentin derisa të marrë një vendim formës gjykata për sekuestrimin. Vlerat monetare që përfitohen nga administrimi, ku i shkojnë? Vlerat derdhen në një llogari që hap agjencia tani në emër të saj. Në qoftë se, po themi hipotetikisht, gjyqi nëse e merr pafajësinë. Pra nëse gjyqi vendos që Klement Balilajt e ka vënë me punë të ligjshme këtë pasuri. Nëse gjykata vendos kthimin, atëherë gjithë pasuria dhe fitimet që kanë ardhur nga administrimi i kësaj do t'i kalojnë të gjitha personit. Po do t'i kalojnë personit. Është gjithmonë një vendim gjykate. Gjykata është ajo që do vendosi përfundimisht. A jeni të sigurt ju zoti Minxhozi që verifikimi është bërë i plot, pra që nuk ka pasuri të tjera? Nuk ka përfunduar hetimi, çështja është në hetim. Çështja e pasurisë, me hetimin e pasurisë. Po dhe hetimi pasuror, nuk është se ka përfunduar, nuk është një proces që është një proces që vazhdon gjatë gjithë kohës që ai është në vazhdon dhe është duke vazhduar, por është procesi i hetimit që nuk është ndërkohë ka pasur sekuestro të tjera të mëdha gjatë këtyre kohëve? Ka pasur sekuestro të kësaj natyre, ka pasur sekuestro, ka pas sekuestro të kompleksit Gjoka në Shijak të Durrësit, që ka liruar gjykata apelit, është kthyer prap. Ka pasur sekuestrime të vlera 5 milionë euro në hetimin që është bërë Kastrioti Ismailajt, ka pasur hetime edhe ka hetime të tjera në proces të kësaj natyre. Nuk është rasti i Balilit? Jo, rasti i Balilit është po, nuk e di kishe diçka Bajrami? Ne kemi për gjithë grupet procedura standarde ligjore, me nisjen e procedimit penal nga gjykata nga Prokuria për krimet e rënda, paralelisht bazuar në ligjin antimafia fillon dhe hetimi pasuror, i cili zgjati për gjithë këtë periudhë dhe u finalizua vetëm para pak ditësh, ku Prokuria ju drejtua me kërkesë gjykatës, bazuar në një dyshim të arsyeshëm që u pasua më tej me sekuestrimin e kësaj pasurie. Gjithmonë kërkesa e prokurisë për sekuestro bëhet bazuar prapë në kriteri ligjore, kur i rrezikohet tjetërsimi apo ndryshimi i pronësisë, dhe po ashtu kur pasuria që do prokuria të sekuestroj mund të ndihmojë organizatën kriminale ose të lehtësojë veprimtarinë e saj. Dhe bazuar në këto, prokurori gjithmonë duke pasur dyshim të arsyeshëm i paraqit një kërkesë gjykatës, çka thjesht e ngrin sekuestro preventive, e ngrin këtë pasuri dhe kalon procedura që u përmend. Veç këtyre pronave, pra që shkrin rreth rrotull Santa Kurantës, ka pasuri të tjera të vendosura? Apo nuk janë identifikuar tjera? Ka pasuri që janë duke u verifikuar, por që nuk kapin për masat e këtij resorti, në fjalë. Ka pasuri tjera, ka dhe hotelet tjera, ka lokale, ka gjëra që janë duke u verifikuar dhe duke u parë. Menaxhimi është shumë problematik. Menaxhimi në sensin që kemi me që zotëria përmendi një rast tjetër sekuestroje, ajo e kompleksin Shijak, ajo ka rezultuar që është shfrytzuar dhe përdorur nga pronari edhe mbasi kishte një vendim gjykate për sekuestro preventive. Po, sekuestro preventive vendosur tani është një akt i cili atakohet në gjykatë. Do të thënë pala pronarët e këtij kompleksi, Balilajt, të themi, mund të shkojnë në gjykatë dhe të arrëzojnë këtë vendim, të kërkojnë rrëzimin e këtij vendimi. Dhe nëse ndodh një gjë e tillë, bie pra ky akt. Thonë diçka interesante, thonë sa me 40 vetësh në gjyq me gjykatën e lartë me sindikatën. Ata duhet të provojnë në këtë moment që ky është një objekt i ardhur jo nga paratë fituara nëpërmjet krimit. Por unë insistoj dhe një herë që 1 vit e gjysmë sa ka ndodhur ky proces, është një kohë jashtëzakonisht e gjatë. Është një proces i vonuar. Dhe tjetra është në shumë raste të tjera të ngjashme, njëri nga ato që përmendi dhe Armandi, disa të tjera në Vlorë,
sekuestrët të tilla kanë përfunduar gjithmonë në të njëjtën mënyrë. Ndoshta hetimi nuk ka mundur të shkojë deri në fund, ndoshta ka ndodhur diçka tjetër që më zoti për emre. Po, nuk e di nëse ka Hoxha, pjesë. Po? Ki parasysh, emisionin e parë që kemi bërë këtu ka qenë 12 maj i vitit kaluar, 2016. Dhe sekuestrimi është vendosur në 24 nëntor. Dhe çuditërisht është vendosur mbasi ka mbaruar dhe sezoni turistik atje. Ka mbledhur dhe këstin e fundit. Pra, nëse këtë veprim prokuroria në raste të tjera e bën shumë shpejt, me iden, me këtë që tha Armandi pak më parë, që t'i heqi nga duart mundësinë personave të cilët janë në ndjekje penale, që t'i përdorin ato asete për të korruptuar, për të prishur provat, për të korruptuar prokurorin, për të korruptuar gjykatën, në rastin konkret ka kaluar 1 vit e gjysmë. Ndërkohë, policia thotë që referimi është në 3 prill të vitit 2016. Pra shiko sa kohë e madhe ka kaluar për të marrë ky veprim. E para, e dyta. Përveç ditën që është inauguruar ky resort, është e pamje famshme që është presidenti i Republikës aktualisht, është ministri i financave në inaugurim, janë ish deputet të Partisë Socialiste. Në njoftimin zyrtar të Agjencisë Telegrafike thuhet që investimi në këtë kompleks ka kushtuar 3 milion euro. Pra momentin që është inauguruar kompleksi. Ajo ka qenë shtëpi e punëtorëve, ka qenë pronë fillimisht sindikatash, pastaj ka ndryshuar, është marrë në administrim dhe më vonë është privatizuar, dhe prandaj ty të njoftuan që çështja është në gjykatë. Ndërkohë, në krahun atan ku duken ato 2 ndërtimet, pallatet. Po, këto 2 këtu. Po, aty ka aksioner, me sa di unë, ka aksioner të tjerë, është dhe kompania ndërtuese, e cila me sa di unë është një kompani më duket nga Berati, por që ka aktivitet në kryeqytet. Aty kanë pronat të tyre, apartamentet të tyre dhe ish ministra të qeverisë Rama 1, në atë pallat. Në atë ndërtim. Nuk e di, sepse nuk i kam parë me detaje cilët janë apartamentet e sekuestruara, pra që t'i di me numra, por të pjesë, sepse më që kemi zgjedhur. Mos do që kanë sekuestruar në apartamentin e ministrit. Nuk e di, duhet ta shoh. Nuk e kam parë, duhet ta verifikoj. Por thash, kompania ndërtuese, ato që i kanë në pronësi. Kompania ndërtuese nuk është e Balilajve, Balilet kanë kontraktuar, kanë pjesë të. Pra kanë tokën, janë aksionerë në atë ndërtim. Është vërtet kjo që është hoteli tjetër që është në Butrin, po e keni parasysh Livia, hoteli i vjetër që ka qenë atje, edhe ky është një nga bizneset e tyre. Kanë po ashtu kompani transporti, polici private, që e kanë nga më të mirën që është në jug të vendit, dhe ka një numër konsiderueshëm. Edhe ajo objekte që i kanë në ruajtje, por gjëja që do jetë e vështirë për hetimin është fakti sepse ata kanë funksionuar gjatë gjithë kohës, pra si ortak, pra janë 5 vëllezër, në mos gaboj, dhe aty janë investimet e gjithë familjes. Pra, duke patur parasysh këtë gjë, interesante si do t'i ndaj hetimi, cilat janë pjesët që kanë ardhur për shkak të aktivitetit të Klement Balilit, dhe cila është pjesa tjetër e aktivitetit të legale që ata kanë pasur. Ndërkohë në hetim janë dhe banesat e tyre në Stjar. Unë jo më larg se para 2 muajsh kem qenë me gazetar të huaj aty dhe po përgatisin një histori interesante në lidhje me këtë çështje. Kem qenë edhe në Stjar dhe ajo binte në sy sepse sa po shkohen nëse në fshat banesat e tjera janë 1 kaçe apo 2 kaçe, këta kishin me palma përpara. Dhe ajo të hiqte dhe vëmendjen e një qytetari të zakonshëm që kalonte aty. Por fakti që prokuroria ka konsumuar kaq shumë kohë dhe e i mshoj kësaj për të arritur në këtë veprim, duke i lënë dhe një sezon turistik. Pra, ata kanë shfrytzuar sezonin turistik 2016, kanë shfrytzuar dhe sezonin turistik 2017. Pra, nga momenti që shpallun kërkim në 17 maj deri sot, ky objekt ka kaluar 2 sezone të plota turistike që është shfrytzuar nga pronarët e vetë. Dhe vonesa, unë nuk e di pse prokuroria ka vonuar kaq shumë. Nuk di që t'jetë shumë e vështirë që të shkosh në kadastrën apo në hipotekën e Sarandës dhe të bësh verifikimet, kush janë asetet, provat. Por uroj që ky sekuestrim të mos ndodhi si në rastin e kompleksit Gjoka, i cili ju kthye atij, madje ai administronte edhe kur ishte në sekuestro preventive objekti. Pra, është shumë e rëndësishëm fakti që vendimi i prokurorisë kur merret dhe i gjykatës, kur vendoset sekuestro të shkojnë në konfiskim.
Në rast se ai I kthehet qytetarit që e ka, atëherë atij lindi drejta dhe përfitimin e munguar dhe të çojë një haraç tjetër taksa paguesve shqiptar që t'i detyrojë ta pagojnë edhe për kohën që ai objekt nuk ka qenë nën administrimin e tij. Ka një aksion, në qoftë se bëhen hetime mbi hetimet, dëgjojmë perlën në Shqipëri. Hetim mbi hetimin që është bërë. Qoftë edhe për dhënë përgjigje pse jemi kaq vonë këtu. Vonesa në sekuestrimin e pasurive e komprometon paksa gjithë hetimin, sepse vonesën kryesore hetuesit e kanë pas në kompleksin turistik, është një kompleks I cili është ndërtuar sipas dokumentave me një kredi bankare, është kërkuar verifikimi I gjithë kësaj kredie bankare dhe aty ka patur vonesa, po kështu edhe nga hipoteka dhe zyrat të tjera, por prokuroria për mendimin tim, sipas informacionin që kam unë, mund të kishte ndërhyrë me një herë që në majin e vitit 2017 për sekuestruar disa nga pronat e tjera të cilat nuk ishin ngatruara me kredit bankare, ndërsa përsa I përket Santa Quarantës, ata do të kenë, besoj unë, sipas informacionit që kam, të vështirë edhe për të provuar që ky kompleks është ndërtuar me para të ardhura nga aktivitete kriminale, sepse pjesa më e madhe për të është marrë një kredi e madhe bankare dhe është thuajse e justifikuar me parat e kredis bankare. Ka dhe një gjë tjetër që po prape komprometon hetimin përsa I përket vonesës, për të gjithë këto pasuri është marrë vetëm një ekspert kontabël. Pra ka qenë vetëm një ekspert kontabël që ka verifikuar dokumentacionin e bankave me dokumentacionin që kanë pronarët e kompleksit. Mund të ishte ndërhyrë, mund të ishte marrë një studio e madhe, disa, dhe mund të ishte proceduar më shpejt. Sepse janë për vonesat, pastaj një pjesë e tha Artani. Ndërkohë që bëhet fjalë për një nga hotelet më të mëdha dhe më luksos të jugut Shqipërisë, apo jo? Një resorti ka rreth 200 dhoma dhe ka kapacitet për të mbajtur gjatë sezonit turistik, pra për shfrytëzimi. Ata kanë aty lokal, restorant, kanë disko, madje kanë disko verore që është mjaft e frekuentuar dhe I kapacitet që mund të mbajë deri në 2000 apo 3000 pushues gjatë në ditë. Mund t'i përpunoj resort. Shiko pjesën e qadrave, ke dhomat. Është edhe kjo pjesa këtej? Po, pa jo është e këtyre. Qatë jema qash me palma. Dhe rrethimi sipër, po nuk e di nëse ke parë, rrethimi ata kanë një hyrje është në krahunëve. Rrethimi është me kangjella, me aty hyrje, po nëse shikoni gjithë kjo është pjesa e kompleksit. Prandaj presupozohet që tjetë një nga komplekset turistike më të mëdha në Shqipëri për shkak edhe të shërbimit hotelerisë, por edhe të shërbimit sidomos që ofron disko verore, restorante dhe bare, në shikoni ka dhe pishinën e brendshme. Ka një rrethim dhe siguri shumë madhe, thashë ata kanë dhe një kompani të vetën sigurie. Edhe këtu që nga bërgati për një ndërtim tjetër? Nuk e di. Po do bënte palestër dhe kështu pishinë të brendshme. Palestër dhe pishinë brendshme. Problemi është se kompleksi është duke u administruar, kompleksit do vazhdoj punën dhe do është duke administruar dhe nuk do të ndërpritet asgjë. Ai do mbyllë dhe vazhdon aktivitetin normal. Administratorët kanë marrë menaxhimin dhe stafi do të vazhdojë të qëndrojë që s'ka lidhje me familjarët e Balilit. Ja vetëm se ka marrë një pyetje për zotin Gjozi. Një pyetje për kuriozitet, ata që kanë blej aty, sepse mund t'jenë, nuk e di ministra, po kushdo që të ketë blej aty, u konfiskohet pasuria, sepse... Ligji parashikon qartë që në 2 vitet e fundit mund t'i prishit të gjitha kontratat e 2 viteve të fundit nga momenti I fillimit. Po kush I komenson ata që kanë blej aty? Aty është bërë me leje ndërtimi, me dokumenta të rregull. Por ajo mund konfiskohet. Nëse në 2 vitet e fundit është kryer ky veprim, gjykata mund të vendosi sekuestrimin dhe konfiskimin dhe të kësaj pasurie. Pastaj në procesin civil... Ata qytetarë, cilët do qofshin, do të paguajnë pikërisht për këtë vonesë që sapo thamë. Këtë vonesë të pashpjegueshme të prokurorisë për të bërë veprimet. U konfiskohet edhe atyre... Ky kompleks u bë I famshëm jo vetëm për arrestim, për shpalljen në kërkim të Balilit, po dhe për diçka tjetër. Ka një mister që e rrethon atë, kryesisht mbas deklaratave të ish-ministrit të drejtësisë Manjani, sipas të cilit në këtë hotel janë bërë regjistrime të ndryshme. Kam përshtypjen, policia ka vajtur dhe nuk ka gjetur. Do me thënë, ekzistonte sistemi kamerave.
ekzistonte sistemi kamerave, por jo serveri, Ndoshta, jo vetëm i fjalit lutem. Ndoshta shpejt mund të dëgjojmë edhe ndonjë çudi. Më fal, ka një detaj të vogël, vetëm pra që nuk të ashtu. Do në aty thua që ka marrë pjesë në përurim edhe Ministri Financave. Jo thuhet, është e filmuar. Dhe të shik, po ky kompleks është si subjekti sekuestruar për nga Ministria Financave. Atë ka qenë presidenti i Republikës, ka qenë ministri i Financave. Ai është një investim kur ishte normale. Deputeti zonës edhe për kohën ishte normale. Për kohën ai ishte në kërkim. Askush nuk e di. Normal që një kryetar parlamenti, që një ministër, që 2 deputet të marrin pjesë në përurimin e një pronave të një mafiozi, nuk është normal. Për momentin si ishte mafioza, ku e dia. Marko nuk dije që është mafioza. Dhe ishte një veprim që kërkon të gjithë turizëm. Zogaj, po. Ne kemi diskutuar 2 herë për këtë temë dhe i kemi, në thënë, shtërruar gjitha këto aspektet e pjesëmarrjes e inaugurimet e tjere. Unë do të bëj vetëm një konstatim që është i drejt një opinion për sa i përket konstatimi që është humbur shumë kohë për të filluar hetimin pasuror. Dhe ky është një konstatim jashtëzakonisht i drejtë. Por ka dhe i shpjegim, sepse po flasim shpesh në studio të kohët e fundit për një frym të re që po fryn tek prokuroria në raport me krimin me lidhje politike. Reforma në drejtësi, për mendimin tim, ka inkurajuar më shumë kurajo. Dhe prokuroria ose pjesa shëndosh e saj, po përballet më me guxim, ka pas hezitim dhe ndrojtje për të futur tek ato çështje ku shohim lidhjet e politikës me krimin, sepse është politika që ka shërbyer si tutor ministra, zyrtar të lartë, kryeministra etj. Tani unë kam thënë edhe në emisione të tjera, sepse është e njëjta gjë që ndodhi edhe me hapjen e hetimeve për ish-ministrin e Brendshëm Tahirin. Pra prokuroria pak a shumë ka pikasur se ka një trend, për është treni i fundit ajo pjesë shëndoshë prokurorisë për të kapur që tjetë në lartësinë e detyrës. Dhe reforma në drejtësi, megjithëse nuk ka filluar, ka krijuar këtë gjendje të re. Kjo mendoj unë shpjegon që ka filluar tani dhe jo atëherë, dhe jam shumë dakord me Lencin që hetimin mbi hetimin, por nuk e dia të shkojë Shqipëria kaq larg, mund të na tregoj vërtet perla, por për momentin mendoj se rëndësi ka, është interesante më thotë rëndësi ka për kohën që për momentin që prokuroria të heqë, si me thënë, nga defteri ato ndrojtjen e për të hetuar lidhjet politikës. Vetëm një pyetje kam për zotin Minxhozi, sepse më thonë që pavarësisht se mund të jetë deklaruar 3 milion, aty duhet bërë vlerësimi, sepse ai mund të lejë 6 dhe aty të jenë parat. Në inaugurim ka qenë 3 milion, tani se di çfarë është. Ka 1 milion me deklaratat e tyre ka qenë. Po, në inaugurim, ndërkohë duhet vlerësuar se sa është. Agjencia Telegrafike Shqiptare keni lajmin në internet. E cila citon pronarët. Citon dhe është bërë ceremonia ku thash aty ka qenë zoti Meta, ka qenë zoti Ametaj, ka qenë Kokdhima, ka qenë kryetari i bashkisë. Në lajmin shoqëror me pamje video. Dhe në lajm thuhet që investimi është 3 milion euro dhe është një investim i cili do krijoj mundësi punësimi për banorët e zonës, do të jetë një mundësi zhvillimi për turizmin në zonë dhe kjo është vërtet se ai është resorti më i madh. Zoti Minxhozi, policia sekuestron, fillon policia vetëm verifikon dhe referon në prokurori me të marrë informacionin me iniciativën e saj ose me njoftim nga të tretët. Por vetëm për persona me aktivitet kriminal. Po për persona që rezultojnë që nuk i justifikojnë dot burimet e tyre. Vetëm për ligji për masat kundër krimit organizuar, korrupsionit, trafiqeve e ka të specifikuar qartë fushën e veprimit. Se cilat vepra penale duhet fillojë hetimi pasuror. Pra hetim ka referuar policia në prokurori. Policia e ka referuar që në fillimin e hetimit. 3 prill është regjistruar për gjë. Edhe një ndjes që po insistoj për pyetje. Mos e bëj me detaje se nuk ka shumë insistoj për pyetje. Sidomos ai që ndjek me dome ju ngjan që është një kohë shumë e gjatë. Një pyetje, bëra. Por kohë gjatë ne kemi çuar 129 raste në prokurori, nuk është 129 raste për hetim pasuror, për pasurit palishme, 129 referime vetëm këtë vit. 129 referime pasurore. Edhe ka vonesa edhe me tjera. A ju bie në sy që është vonesë? Është një proces, nuk është aq i lehtë. Ka hyrë në fuqi që në vitin 2009. Kisha një pyetje shumë direkte. Ka hyrë në 23 janar të vitit 2010. 2010, ndjes. Pyetje shumë direkte. Me që po flisnin për administrimin e pasurive, sa para
lek, euro, dollar ka gjeneruar shteti shqiptar përmes administrimit pasurive të sekuestruara në gjithë këto vite. Një shifër turmullakosur për afërt. Kjo pyetje duhet i drejtohet Agjencisë Menaxhimit të Aseteve, sepse ata mund të japin sakt, ose mund t'ju jap se sa është shifra. Sepse jam kompetent për të sepse këto janë administruar Agjencia e Menaxhimit të Aseteve. Agjencia e Menaxhimit të Aseteve mund t'ju japi shifra të sakta për sa ka fituar, sepse di çfarë ndodh Blendi? I vend në sekuestro, ta ilustroni me atë shprehjen labe, ka ta ndiset ka poshtë një thel. Po, bëhet lajmi për sekuestron, pastaj gjykata fillon i një kthen sekuestro, prapë. unë dhe kolegët kemi bërë shumë lajme sekuestroje, po kemi bërë shumë pak lajme konfiskime. Ajo që është e çuditshme është zhdukja e Kelmen Balilit. Material numër 9, lutem. Klement Balili është në kërkim nga autoritetet shqiptare dhe greke prej më shumë se një viti. Në maj të vitit 2016, autoritetet greke pas një hetimi të përbashkët me DEAN amerikane, faktuan se Klement Balili ishte drejtuesi një rrjeti të trafikut të kanabisit, si dhe drograve të forta nga Shqipëria në Greqi, e më pas në vendet të Bashkimit Evropian. Në kohën kur akuzat u bën publike, Klement Balili mbante detyrën e drejtorit të transporteve në Sarand. A i dha dorëheqjen dhe prej një viti e gjysmë edhe pse ka një urdhër arresti. Askush nuk e di se ku ndodhet Klement Balili. Ka një ide se ku ndodhet, Hoxha? Ka pasur komente që mund t'jetë dhe në Greqi, ndoshta... Në fakt, dyshimet më dhaja janë që ai ka qenë në Shqipëri. Që ka qenë në Shqipëri dhe që vazhdon të jetë në Shqipëri, po? Dyshimet më dhaja janë që ai vazhdon të jetë në Shqipëri. Dhe kjo ka një shpjegim, sepse ai nëse kapet në një vend të Bashkimit Evropian ekstradohet mi herë në Greqi dhe atje është pjesë një procesit madh ku është një grup i madh personash të cilët janë në hetim. Masat e sigurisë atje kanë kaluar dhe gjykatën e apelit pak në ndjenjën time dhe nuk janë rrëzuar, pra kanë ngelur në fuqi arresti me burg. Kështu që nëse ai kapet në territor shqiptar, përfiton nga fakti që do të bëhet transferimi i hetimeve i dosjes nga Greqia në Shqipëri, ndërkohë që ka një hetim brenda territorit shqiptar i cili ka filluar. Problemi këtu ka qenë, nëse kujton që fillim... Pra ju thoni që për të është më e thjeshtë që ndroj brenda territorit shqiptar, se të largohet. Informacionet që kanë patur agjensitë tona të zbatimit ligjit ka qenë që ai ndodhej brenda territorit shqiptar, prandaj ka patur të paktën deri në fundin e nëntorit të vitit 2016, ka patur 6 operacione të forcave speciale RNA, të cilat 6 operacione të cilat e kanë humbur për punërësh vendodhjen e tij. Pra, në një rast kanë gjetur dhe automjetin me celularin e tij, e kanë gjurmuar, por nuk është gjetur personi brenda. Pra, në të 6 operacionet, informacioni fillestar ka qenë i sakt që vendodhja e tij është në këtë zonë, ose është në këtë mjet, njëri është e konspiruar, është gjurmuar në rastin që thash konkret, është gjurmuar automjeti dhe në fund është gjetur celulari i tij i cili gjurmoi brenda automjet, por nuk është gjetur personi. Pra, fakti që policia jon ka vazhduar ta kërkojë brenda territorit, ka kryer operacione brenda territorit, do thotë që lëvizjet dhe veprimet e tij ka qenë brenda territorit. Unë e shpjegova pak më parë pse atij intereson të jetë brenda territorit, por duhet kemi një gjë parasysh. Operacioni në Greqi, ku kap gomonja me drogë nisur nga Saranda, ka qenë në datën 8 maj të 2016, u kap në ishullin Zakin, tho. Në datën 10 policia greke e identifikoi emrin e. Nxori të dhënat e para mbi operacionin. Në 12 më falë është identifikuar emrin dhe ne kemi nxjerrë emision emrin e Klement Balili. Ai ka qenë në detyrë deri në datë 14 si drejtori i transportit. Ka vazhduar të jetë drejtori i transportit. Pra deri në datë 14 ku ka dhënë një intervistë, e ka dhënë në televizionin 24 dhe ka folur publikisht, ndërkohë ministri i drejtësisë në atë kohë ka thënë që është në detyrë dhe do japi dorëheqje. Por gjëja që do të theksoj në rastin e Klement Balilit, në të gjithë histori, lufta e madhe politike që u bë midis ministrave të qeverisë Ramanje. Ministri i drejtësisë i akuzonte ministrin e brendshëm. Ministri i brendshëm thoshte po e kërkoj pas po gjejmë dot. Nga ana tjetër prokuroria thoshte nuk na ka ardhur dosja nga Greqia, prandaj ne nuk bëjmë dot veprime. Nga ana tjetër thuaj që pse nuk shpallet në kërkim në Interpol dhe pse vazhdon historia të mos arrestohet Klement Balili. Është fakt që sot, pra mbas më shumë se një viti e gjysmë, ky person vazhdon të mos jeti i arrestuar, hetimet kanë ngecur, veprimi i fundit, pra ishte kjo sekuestra e pasurisë, por
hetimet konkrete për aktivitetin kriminal, se presupozohet që ai ka financuar një organizat shumë komshe, e cila ka patur në përbërje të vetë shtetas grek, bulgar, austriak, belg, pra ka qenë një sipërmarrje shumë e gjerë, nuk është që nisej nga Shqipëria, por që kishte një shtrirje shumë të madhe. Po ta shikosh në gjithë prizën, rasti i fundit shërben për të rikthyer edhe një herë në skenë çështjen Balili, por personi konkret vazhdon të mos jetë i arrestuar. Ai ka një inventar shumë të madh te komuniteti i vet, në zonën ku ai vepron, pra ka mbështetje. Në zonë, sepse ai vet dhe grupi të cilin ai apo rriti shoqëror që ai bashkëvepron nuk ka kryer vrasje. Pra, nuk kanë hasmëri dhe problematik në krime të rëndë. Ai akuzohet për trafik, po jo për vrasje, për nuk ka lidhje me... Por nuk ka të bëjë me vrasje. Dhe ky është një avantazh në raste të tilla, sepse në komunitetin e zonës ku ai ka jetuar, ku ai ka banuar, ku ndodhen njerëzit e tij, ai ka mbështetje dhe në rast të tillë vazhdimisht policia lokale ka shprehur këtë fakt që e kemi të vështirë sepse nuk gjejmë bashkëpunim, edhe pse ka një shpërblim duket për 50 milion lekësh për personin që tregon vendodhjen e tij. Fakt, nuk është vetëm Kelmen Balili, janë një numër zyrtarësh të ditëve të fundit që po kërkohen dhe janë, për ne kemi titulluar të gjithë në kërkim, material nëmër 10. Vendi më i sigurt për ta, 10-a. Të gjithë në kërkim nuk është titulli një filmi apo i një romani, por titulli një historie që ndodh vetëm në Shqipëri, ku drejtësia lëshon urdhër arreste dhe të dyshuarit humbasin gjurmët në drejtim të paditur. Klement Balili ose ndryshe Escobari në kërkimi Ballkanit ka një vit e gjysmë që nuk dihet se ku ndodhet dhe askush nuk mund të thotë se mundi të ikte nga Shqipëria. Florian Habilaj, vëllai i Mojsi Habilajt, edhe ky në kërkim, ka disa muaj që nuk gjendet. Po ajo që ndodh në Shqipëri është paradoksale, pasi në drejtim të paditur nuk ikin vetëm trafikantët e drogës, por edhe drejtuesit e lartë të policisë. Prej më se një muaj janë lëshuar 3 urdhër arreste për komisar të lartë të policisë, ndërsa thuhet se ata ja kanë mbathur nga Shqipëria. Pra nuk bëhet fjalë për një, po bëhet fjalë për një numër njerëzish kërkim vetëm sekond. Kështë diçka për Balilin, Lorenz Mejer mas reklamit. Ka një informacion të fundit që Prokuroria e Krimeve të Rënda që po heton rastin e gomones së fundit që u kap me drogë në Egje, gomone e nisur nga Himara dhe që kaloi në veri dhe në perëndim të Korfuzit për përfunduar disa qindra milje në Egje, besohet që pra ka dyshime se mund të jetë e grupit Balilit dhe prokuroria po heton edhe këtë variant. Kathi Merini hodhi një informacion, gazeta më e madhe greke, sikur grupi i cili u godit dhe u kap, ku ishte edhe një biznesmen grek, ishte i lidhur me Habilajt e Vlorës, por prokuroria së fundi po heton edhe pistën e grupit të Balilit si i dyshuar se ka nisur gomonën e fundit me 1.6 ton hashash. Në fakt, gomonja e fundit u bë një gomonje mediatike, e troqi vëmendjen shumë të madhe të medjave në Greqi, edhe për arsye se në momentin e sekuestrimit saj nga policia greke, pa u vënë ndjeni, policia shqiptare pati shkëmbim zjarri mes trafikantëve dhe policisë greke. Por çfarë ishte kjo gomone? Përse pati shkëmbim zjarri dhe ku po shkonte droga e saj? Me njëherë mas po dhe publicitare.